Faleminderit shumë. Tani do prezantoj veprën time më të fundit, Homeriadën, e cila është një melodram për narrator dhe muzikë. Kam kënaqësi të ftoj aktoren e mirënjohur të teatrit kombëtar dhe mikun tim, Dritan Buriçi, i cili do të luajë rolin e Homerit. Pagjen se sjell dot në shtator. Se këtë vite për plota dekade, duke ftohur motivet me dëbor, të shkritur në pyllin gjelbëror për e lutin në minor. Më lër ta këndoj Homeriadën, di kohë pa kohë për miq të mirë. Se këtë vite plotësova dekade, që në dasmë as kam ndezur, as kam fikur qirin, legjendës me udhim. Më lër ta këndoj Homeriadën, t'i skenë Shqipërie, e vuajtur për artistin, se dua t'a varos triadën, që deshtë më vdiste instiktin e tingullit të shkrirë në shpirtin. Lër ta mjellë Homeriadën, ti pentagram, që pa dorën ti me riposh, se këtë vite përndeza dekadën me tingull, që kërkon ti jetësosh në trupin tënë rjosh. Më lër ta mjellë Homeriadën, ti pjanë, ti lautë me qena tërë, se kam gjetur dhe Homerin dhe dramën, që reken të shpërfaqe në për erë, në skenë të flerë. Më lër t'i flasë vetëm pak Homerit, të shohë se si përvidhe terit, si fshin nga Iliada puntin e t'merit, si ftohë, si arin e ferit. Jam Homeri, i lautari i lashtë, që da rrugën mes poemash këtu të vija. Prodha kohën duke ecur mbi lautën me telat gjatë, nuk hunga, se mi ndritën si një diell të dyja. Mas bardhën, udhën e madhe, mi vjeqare, mes luftrësh, mes këngësh, mes klithmash legjendare, me athos i përdore, me shekujnë flutërim, herdat gjejtë sa shpirtë, se unë zëndim tim në fryrë, në në qiri, që sësose i shkëqim. Jam Homeri, si të mbesoni kur lufta e Trojës këtu ende s'kam varuar. Jam poeti, si të më kuptoni kur kuajt e Kasandrës rendin të zemruar, në kaosin e erët më shumë të verbuar, edhe nga Zoti vetë të larguar. Jam orakuli, si që të them për këtë fatë se fati s'ndrin, po s'mbolli një flim. Agamemnoni ka rënë gjumin më të qatë, një roj, në hatë, buën e Figenin. Jam poeti, që kujtoj se kishte vetëm një Troj, se kishte vetëm një kalë, një Odise. I shia të ngurosur këta idhuj në përima, varin e tyre u angrita vet atje. Dhe Troja, dhe Kalli, dhe Kasandra që kanë zgjuar, nuk di nga kënga, kur që ka dëbuar. Qëtu fanë mermerin e lëvizi, nga që me madhe kur i krisi. Përse nga pylli u të pualisi, u prishën edhe nderi, edhe frisi. Shtërmeti zgjoj nga fjetja mi vjeqare. U zhuan bashkë me to dhe klithmat legjendare të luftës madhe që plak hedhë në vrik mbi fytyrë të botës, të krisur copet qik. Tani e shoh se ç'to është kjo muzikë. E shoh se pani luan fyll me frikë për të merin s'ka këngë, të meri s'është i likë. E qoksit e Elenës me gjakun, pik undes prap me vru, zjarri olimpik. Jam Ageu, që se ndali kur vrapin edhe pse kam 3000 vjetë herë fli, herë ullto, edhe shoh se si rendin e tuan do m'kallin ca skifter, që as i njo, as i shoh. Verbërim që kujtova si që e shuar nga koha, e gjitha të zgjuar. Kudo ku kam shkuar,
kudo ku me lahutën time kam kënduar për të mjerët. Aq shumë të munduar. Ta dini sa shumë që jam fuar. Nga i zemra me qanë mi lahut për vëlluar. Për botën që e bashkë dhe që da të verbuar nga erësire e urrejtjes, të mallkuar. Qëtëherë nga panë sytë e mëndje se shkret në botën po poshte me duar për pjetë. Po kur para 3000 vjetësh isha zgjuar për të marrë një sy gjumë pak, sa për të harruar pa pritur s'gjohem. Edhe shoh çudiera, me mira, buqisni një këngë që askush nuk e di për shpirtin tuaj o njerëz. Që qanë si fëmijë nga feri urrejtjes që ju djeg në zjarë të ti. Po lahuta ime pa prit mos bjerë. Me lërta ndjek të këngë në terë të dëgjoj, kuj rekrat për skifter që lodhet sa i bote së t'janë fjerë. Po që merë. Po shpirti prej bambuja nuk do që të pushohë. Qdo gjë që ka parë s'do të mi tregohë. Po unë shumë më mirë me sytë ndjenjës. Të dilja kam dashur nga shpirti rrëfenjës, t'i flisja njerëzimit për shpirtin e së vërtetës, jo vetëm për luftrat, që pinë lëngun e jetës, jo vetëm për shkatrimin, nga ligji gënjeshtrës, po të flasë dua, për diellin e së vërtetës, për stinën, për zohën, për fllatin e fletës, të flasë për liqenin dhe për këngën e mjellës, të flasë për stinët që janë gatruar, për shpirtin kallkan me dimër të tërbuar, të flasë për syrin që s'ka ku ta hedhë lodhin, të flasë për zemrën që se pranon Zotin, të flasë për trurin e kthyer në Golgota, për kryqin dhe plagosjen nga mëkatet gosht, për idhujt e rem, të egër dhe të vrasht, për mitet që toka i ka hedhur në rasht, për rapsodët që lahutat jaruan jashtë shpirtit dhe kohës vdesin në shtrëngat, endet në përbot kjo këngë me kurece, e mbi shpin ban lahutën e vdekur. Po unë do ta gjallë shpirtin prej bambuje. Me këngë do ta uisk dhe lutje kuje, pasaj rapsodit dorën do t'ja kapë, edhe dorës e resh kur harkun do t'ja bjeri. Do t'i them këngës më t'i qatë se ndoshta shpirtit tim i mbyllet një plag, gjakosur nga shekujt, a kjo vrag. I doja prej këngës ta bëja vlag. Po harku si bindet rapsodit shkret. Dhe i se ere këngës duhet t'ja them vetë. Kënga i me qiell me tjetë, për hurë, u bëf qielli bashkë në retë, ta fshi nga gjaku pallin ajo legjend. Jam rapsodi, me bosh 3000 vjeçare, pjesni u lindë, me këmbët shtrirë në delë, ata më shumë për mua do të rëfej. Të lodhur nga era nuk dit të gënjejnë, të shkundur nga tufanet mbi tokë plagojnë, u lindë që sankojnë, që sërikojnë, guackën e legjendës do ta çkojnë, të vërtetën do ta tregojnë. Dhe ja, një odeje vjen nga Iliada. Ju flet për Trojën, mbushur me dërjaka. Ju lut në templull, përmbytur me balada. Këngë lufte, që vinë viteve mbrapa, balada të reja, me duar të gjata që duken se ti ikur nga nata. Në templull gjeta një odeje gjysmë të shuar që rapsodët për mua e kishin kënduar. Dhe unë ju luta odesë për ta zgjuar, një cep templull i harruar. Dëgjojni mirë zërin e fortë. Kjo këngë e lashë çfarë thotë. Shkëndin e parë të jetës së poetit e mora nga rezi, nga drita. Sa do që u mundova po vetën se binda se drita më ledhatonte me iska. Po më mësime të shtrenjtë shkëlqimore se njoha kur më mësim, sa do që më mundim mas gjati një dorë në rrugën ku akujt më ngrim. Kështu, i munduar nga lufta, nga tmerri, më mirë se udham duke i ferri, po ferrin se qasë, se jam poet, jam shkallë, që a qoksin e vetë. E sy prej poema shrupat 3000 vjeti, Iliada, Odiseja, janë sy që së mbyllen le, ndrin mbi njerëzimin si komet. Dhe ja, poemat e mija, të rëndit e mija, pem diturie ku ndritohet njerëzia, rima, punte, vargje të tëra, thuren e shturen në përdeket e gjera të lisave me fjalë që rita unë nga dalë. Poema, Ilinda, u rritën falë. Ndjej se si jetën e quan prapë, për shpirti njerëzimit i kthyer në andralë. Qindë që tempulli tim i vjen vërdalë, se dreqi nga tempulli s'do të dalë. Ashtu si atëherë, kur plagu kalkant, lexoj një qiell yllin e veçantë, dhe shorti i hidhur i fatit i ra tek një emër, Akilin, të cilin shiqeta ja shtrojnë në themër,
një vdekje pirej heroj, pastaj lavdi më tepër, edhe biri Peleut edhe jetën pas dredhis për Helena dhe nderin e humbur të Greqisë. Të vdes ishe thënë në tempull të hyjnis. Akili ra, ose ra Troja. Troja pas ka dalë prap nga rënoja, vraponin bin, kudo në qdo shtek, pleksur fati njerëzor si shelbi me degën kapur keqe nga tëruar, ky shelbi luftës ndërkuar që s'ndalet prap duke lotuar. Troj në Asi, Troj në Balkan, her drim pra verhidhur, her timri ngrit Balkan, pasioni për luftën që mos si vulkan, Akil, pari të tjeru thanë, të qjetë më duken si Trojan, Troj në Evropë, Troj në lindje të largët, Troj një fakt që farton veç lagët, Troj në Kaukaz, se zemra nuk është rritur, ka mbetur njeri u fëmijë pa bindur, se ndali Revani kë kali qindur. Tani, në pjedestalin boshe të mërzitur, dërgjet Troja e përshitur. Troja! Që vdiq paqe duke pritur. Ishe gjumin një vjeqar. S'millat fleqet kjo acar. S'millat ngre këngës një altar, ky glob prej Troje të marë. S'millat a shkruaj fatin pak më mirë. S'millat i them një ylli si dëshirë. Një pagjido, pakës më të mirë. Ta shkum nga shpirtit të borën që ka ngrirë. Kjo paqe vështirë. Tani po ndjej se po kumtoj dhe vargjet e mundit, po pres sa të shuhet dhe flakza e fundit është zjarri i qirive që ndeza në firim, kur bëra të ndalem prej urës na më shqip. Më shqip. Që të shohë, o njerëzim, ti që det ma bëre shpirtin tim, që si kupton fjalët e mia, ty që nuk të trëm më pabesia, ty që nuk të ndez më dashuria, ty që në shpirt të shua shkëndia, njerëzja nga këngët e mia. Shuhet etja e plumbit zemrak. Të mos rëndoj në trup dhe as një qak akmarja, fari plak. Ma hesh dhe ti njeri pra, ti qo pak, po flet Homeri plak. Pse ti lufton me vete kundër vetes? Pse vdekja e ushqen me lëngun e jetës, a nuk e shen nga akmarja si po tretesh? Pse ka që shumë, ja kem preur majën heshës? Nga trupi e ke shkullu shpirtin e plagosur, pa shpirt për trup, një kuje patësosur, i vjen rotu ca shpend të marosur, të hangë të shqipojnë të plevitosur, prej timri tënë të kalkanosur. Pa më thuaj ti, bjeri mi dashur, me vjershat e mija as të bëra të pasur, me këngët e mija as të fola hapur, me laudën tine as të fshiva lotin, as të luta me baladët si të shosh sotin, as të thash, se Troja do flerë në histori, po ti as qove luftën e një trill të ri, dhe kalin prave s'qove me si e shpabesi, e gjallë edhe të redhim që flindet e ka i, o pirë, vajto tani!
zjarin trojan. Ose ras laudën të mëqaset pranë, të bëjse dhe këndëve nga janë e nga sjanë, të mnire rrëth me edhe qaj, një rafzodi për e lodi të patharë, për e dhe që s'kam parë, për e mosin tim që më kanë haruar, për dhimjen që se padashuar, për tritën që vash ndaj mjeta i verbuar, ndaj ju fola me sërin e shpirtit të fuar, për të mos haruar. Tani, i lodhur ku këthem drejt athës e ti, marrë me vedet tuaj në lëndim. Ju kam falur që më prishët gjumin pelegrim. Ju luta të mos bënit kaq trazit në shpirtin shtektim. Unë, Homeri, rapsodi plak, sërish do fleni gjumin e gjatë, dhe shekuj të mbulohet. Duar t'i lash jashtë, shtu si në legjend do zgjojmë një natë, të luaj në lahutur me telat i gjatë, një tjetër odise, një tjetër i ljatë. E këndoj, natës shtoj. Laudën dhe poemat botës ja të doj. Prej musku të bekuar ato erdhën për të kur. Poetit mos ja prish një të gjurë. Iliad, Odiseen, dy sy amanet, e gjetën shpirtin tim për 3000 vjetë. Kumtoj, më tha i ndritur i poet, prej athësit të shtrejnë. Dish do të thot t'i premtosh një akeu amanetin qerafeu, që se treta steu. Në skem t'i tregosh la legjenda, dhe fsheu pas muskut prej mite shtëteu, poetin e paetu. Dhe unë mundova t'a mbaj premtimin, sytet njerëzve t'ju sjell ndriçimi, vete së njeriu, t'i sjell besimin, zemrës së njeriu, t'i sjell ndriçimi. Prej mësuesit të lashtë, që në la mësimin që të mos vdesin në trishtimin e luftës për luftë, që zoti mos e pruft. Tani në shpirt po ndjej një shi të butë prej vargjesh që Homeri shkruti nga ret. Qaja bashkë me të, si e lehtë. Zgjojni njerin që po flej qetë në rënojat e veta. Zgjojeni se po t'i shëmben do t'i soset jeta. Zgjojeni që t'mësohet me të vërtetat. Zgjojeni se gënjeshtra i ngulli ca piketa në shpirtin e atij që po mbushet me qepa e me skuta ku mi zotron e keqen. Zgjojeni se t'bollu dashurua me rënojat e veta. Si të mashtroj të pamësuarin nga jetë, se si të godas të doptin e pafat atë që se ka të gjatë rrugën për në halë. Zgjojeni njeri i qetë në rënojat e veta, që shjo dashuri prej rëzimit nga jeta, prej rëzimit nuk lindin veç vekimet të shkreta. Zgjojeni njeri se vekim s'mund t'jetë jetë. Zgjojeni njeri se mi vjeqari të dojgjit e kadat me vjetë, të luftra në vranë, në gjallet e treta.